Presidenti Turqisë Recep Tayyip Erdoğan ka akuzuar direkt multimiliarderin George Soros se me paratë e tij po tenton që të ndërhyjë në zhvillimet e brendshme të vendit të tij. Erdoğan u angazhua para gazetarëve se ai nuk ishte ndërmend të lejonte George Sorosin të ndikonte në Turqi, ashtu siç po vepron aktualisht në Shqipëri, në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Sipas presidentit turk, spekulanti i njohur George Soros i kontrollon tre vendet e Ballkanit përëndimor për mes djalit të tij Alex Soros, i cili duhet tënë se zhvillon vizita periodike në Balkan dhe pritet sistematikisht në takime nga Edi Rama dhe Zoran Zaev në zyra shtetërore. Presidenti Turqisë Recep Tayyip Erdoğan ka akuzuar direkt multimiliarderin George Soros se me paratë e tij po tenton që të ndërhyjë në zhvillimet e brendshme të vendit të tij. Erdoğan u angazhua para gazetarëve se ai nuk ishte ndërmend të lejonte George Sorosin të ndikonte në Turqi, ashtu siç po vepron aktualisht në Shqipëri, në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Sipas presidentit turk, spekulanti i njohur George Soros i kontrollon tre vendet e Ballkanit perëndimor përmes djalit të tij Alex Soros, i cili duhet tënë se zhvillon vizita periodike në Ballkan dhe pritet sistematikisht në takime nga Edi Rama dhe Zoran Zaev në zyra shtetërore.